nga asnjë lloj marrëveshje. Para prakë me askën, as me institucionet e drejtësisë, as me ndërkombëtarët. Buron nga rezoluta dhe vendimi i kuvendit. Kuvendi ka ngritur komisionin dhe i ka thënë ngri një grup ekspertësh dhe me këta duhet bësh analizën, plani veprimit dhe nëse rezulton që ka nevojë për ndryshim ligjesh dhe ndryshime institucionale, do t'i bësh do t'i sjellësh ti shqyrtoj. Ku përfshihet dhe kjo pjesa e drejtësisë? Është e përfshirë atje. Që ne nuk zgjodhëm një gjë tjetër, nuk bëm përjashtim, po brenda kësaj logjike të kuvendit, siç e thash, ju drejtuam institucioneve të drejtësisë dhe i tham bëheni ju vetë këtë proces. Ata edhe një herë po e përsërisë na thanë ne marrim pjesë, ne kontribuojmë, siç kemi kontribuar, por ky është një proces që duhet ta bëj kuvendi dhe ne s'kemi asnjë problem. Nuk e marrim përsipër të angazhohemi në këtë proces për shkak të angazhimeve të tjera që kemi. Dhe ata do të përfshihen absolutisht në këtë proces, nuk diskutohet. Do të përfshihen me propozimet që kanë, me dokumentat. Për shkak ne kemi nisur shqyrtimin e gjitha raportimeve dhe debateve parlamentare në komision dhe në seancë për të parë problematikat që kanë ngritur ligjvënësi, por mbi të gjitha problematikat që kanë ngritur vetë institucionet e drejtësisë, pyetjet, përgjigjet, debatet, kemi nisur një proces skanimi të plot për të arritur në përfundimet e nevojshme për analizën, për shkak po marr rast. Ata natyrisht do të jenë pjesë, kush dëshiron, do të jetë pjesë e tryezës e grupit punës. Por në momentin që drafti do të dalë, do të konsultohet me ta. Patjetër. Do të konsultohet jo thjesht sepse keni kuptuar i konsideroni institucionet e drejtësisë vetëm drejtuesit, kryetarët e tyre. Drejtuesit janë përkohshëm. Sistemi nuk janë drejtuesit. Janë gjyqtarët, prokurorët, avokatët, gjithë aktorët e sistemit. Ne do të drejtohemi për të proces gjithë aktorëve të sistemit. Pra, do dali analiza, do dalin dhe amendamente. Dhe do të themi gjyqtarëve, prokurorëve, siç kemi bërë gjatë reformës drejtësisë, siç po bëjmë edhe për këtë me gjithë grupet e interesit. Do të themi cilat janë komentet, propozimet, si mund të kenë propozime krejt të tjera nga ato që kanë sjell drejtuesit, nëse ata nuk janë kanë nshtruar këtë një procesi konsultimi. Ashtu si kundër për propozimet që kanë sjell pjesë për drejtësinë penale prokurorët, mund të kenë mendim ndryshe gjyqtarët. Pra ato që kanë sjell gjyqtarët mund të kenë mendim ndryshe prokurorët. Do të ketë një debat, do të ketë një diskutim të brendshëm midis tyre. Ju e thatë vetë, nuk ka pasur një rezultat deri tashti, edhe për shkak se edhe ky ka qenë një proces, ashtu është gjykuar që të ishte një proces në një grup të jo publik, në një tavolinë jo publike. Ne edhe në këtë kuadër do ta bëjmë në një tavolinë publike procesin. Për sa i përket mungesës së transparencës për mbledhjen e komisionit, kur ju kam shpjeguar, përsëri rishpjegoj me qejf. Komisioni në këtë fazë deri në daljen e dokumenteve është në rolin e lesusit të procesit, të koordinusit të procesit, të drejtimit të procesit. Nuk shkruan komisioni, nuk shkruajnë deputetë, nuk e hartojnë këtë deputet. Ekspertët, hapeni faqen web dhe o ta gjeni, i keni të gjithë ekspertët aty. Dhe ekspertët, ne kemi bërë ftesë, institucionet kanë sjell. Do ta shikoni që ka edhe aty ka institucione që nuk kanë sjell. Kanë thënë skemi kapacitete për ekspert. S'kan. Ç'i bëjmë me zor do t'i kërkojmë që të sjellin? Ka universitete që kanë sjell, ka edhe ndonjë universitet që nuk ka sjell. Jo, thotë nuk kam. Si ti them? Ne kemi ftuar. Ka organizata të komitetit biznesi që kanë sjell ekspert, ka që nuk kanë sjell. Të shit lutem, tash hapeni atë do ta shikoni, meqense më pyetë edhe për shoqërinë civile se e keni mbarsur sa skakut vej më sepse dëgjoni thash e them, fal që po flas, nuk është në natyrën time, kërkoj shumë dijes, se ndoshta bëra gabim tash ti, po tash çam thoni, janë 27 organizata shoqërisë civile, nga cilat një pjesë janë vetë ofruar, kanë shkruajtur dhe kanë thënë email, zotrin komisioni, pse jemi përjashtuar ne nga ky proces. Okej, okay, ndjes, bujrum dhe juve, dhe nga 27 vetëm 4 nuk kanë sjell. Sush në një ata, s'kam ekspert, thot, qatë, por kam dokumenta. Ama, të gjithave, qëfar kanë pasur dokumenta në faqet e tyre, që ne i kanë sillën ne, i kemi marrë dhe i kemi reflektuar në këtë. Ne për të jemi, ne si jemi të detyruar që të marim me zorë ekspert e tyre. Thash, ne mund të bënim këtë, po të kishim kapacitete, po të ishim një kuvend tjetër me staf, me ekip, mund të bënim me stafin e kuvendit, me ekip në kuvendit, si që bëjmë rëndom në jetën e përdishme parlamentar. Por pse se kemi këtë,
dhe përse dhe meqense bëhet fjalë për një reformë të kaq komplekse dhe kaq të gjerë, kërkuam këtë ekspertizë. Kush solli? Është i mirëpritur? Ka ardhur. Kaq. Nuk e di, jam i qartë apo jo? Zoti Xhafaj, ndjes. Ambrozemeta nga Syri Televizion, për ta kuptuar sepse ambasadorët kanë pasur qëndrime kontradiktore, të paktën në deklaratat publike, ndërkombëtarët e mbështesin këtë komision antikorrupsion, dhe nëse më lejoni një pyetje tjetër sepse ju thatë dy po, vetëm ndoshta koha e komunizmit është me normë, i ka pasur gjërat me normë, dhe nuk e kam jetuar, po, nëse nuk, po, jo, nuk kemi bërë në njëherë konferencë publike, nuk bie dakord për sa pyetje bëjnë në konferenca për shtyp. Po, atëherë, zoti Xhafaj, për ta kuptuar, duke qenë se Shqipëria nuk vuan nga, nuk ka vuajtur ndonjëherë nga mungesa e ligjeve, por nga vullneti për t'i zbatuar ato. Dhe në këtë rast, ne kemi një komision të posaçëm që është ngritur nga majoranca. Ka një majorancë e cila në fakt pohetohet për disa afera korruptive. Për ta kuptuar si mundet që një komision i ngritur nga kjo majorancë të luftoj korrupsionin e kësaj majorancë. Faleminderit. Dashi që të jemi qarë, ky nuk është projekti ndërkombëtar. Siç nuk ishte edhe reforma në drejtësi, pavarësisht se si dëshirojnë disa ta trajtojnë këtë vend. Ky është një projekt i kuvendit të Shqipërisë. Ky është një projekt i ynë, i shqiptar. Është përgjegjësia jonë, është angazhimi ynë për para qytetarëve, për para të sotmes dhe të nesmes së vendit, për të reformuar procesin, për të formuar jetën politike, shoqërore dhe kush institucionale në këtë vend. Ndërkombëtarët, ne e kemi kërkuar, i kemi kërkuar ne, dhe ju kemi thënë, meqense ne po bëjmë një proces i cili mbështetet në disa parime të rëndësishme, siç janë gjithë përfshirja, transparenca, profesionalizmi dhe standardet më të mira ndërkombëtare, ju lutemi për këtë të fundit dëshirojmë dhe kontributet tuaja. Dëshirojmë dhe ekspertizën tuaj. Përveç sa ju kemi thënë, kjo që po bëjmë ne, përveç faktit që adreson tre sfida të rëndësishme të zhvillimit shoqëror në vend, të sotëm dhe të nesëm, tre sfida që janë tre prishmëri të qytetarëve të këtij vendi, shërbejnë njëkohësisht dhe për tre sfida që janë zëmra kyçe i fazave të mëvonshme të procesit të negocimit. Prandaj, meqense ne këto shërbejmë për negocimin dhe meqense reflektojnë dhe kemi marrë përsipër përgjegjësinë që t'i bashkojmë të gjithë palët, gjithë faktorët në funksion të procesit të integrimit, ne ju kemi kërkuar atyre asistencën dhe monitorimin. Dhe sot ata janë pjesë e procesit me ekspertët e tyre për ta asistuar dhe për ta monitoruar. Nga ana tjetër ju kam thënë dhe e them, ne nuk që në nisje të këtij procesi e kemi konsultuar procesin me partnerët ndërkombëtar. Qoftë në Bruksel, qoftë në Washington. Dhe i kemi thënë ne duam të nisim këtë proces. Si sfidë për zhvillimin e vendit. Jo si nevojë për të plotësuar thjesht detyrat e shtëpisë që na ka caktuar Bashkimi Evropian, po si sfidë për ta bërë edhe më europiane në Shqipërinë në të gjitha komponentet e jetës shoqërore në vend. Siç bëm reformën në drejtësi. Tash i përsa i përket asaj, mund ta luftoj korrupsionin ky komision që vjen nga ky komision nuk është për të luftuar. Nuk bën luftë ky komision. Në atë kuptim. Këtë pjesë ka dikush tjetër. Ne bëjmë ligje. Ne kemi marrë përsipër të bëjmë një analizë dhe themi si është sot situata me korrupsion. Për ta bërë të analizë jemi mbështetur të gjithë dokumentat zyrtare të Bashkimit Evropian, dokumentat ndryshme ndërkombëtare, raporti Dashit, raportet e Taeksit, raportet e Manivalit, të Grekos dhe raportet e organizatave lokale vendas, përfshirë disa nga mediat tuaja, që media kritike që kanë bërë her pas here. I kemi mbledhur të gjitha këto, kemi marrë dhe të dhënat, kemi bërë dhe një proces me agjensit, me strukturat, dhe kemi arritur është bërë një dokument që i ka përmbledhur të gjitha këto. Pastaj do themi cilat janë masat për të adresuar të gjë, meqense ka shumë strategji, ka shumë plane, cilat janë masat që i bëjnë, cili është mekanizmi që i bën të zbatushme këto. Dhe në fund fare do themi, ka nevojë për ndryshim ligji,
Ju thoni që ka shumë ligje, mund mos ketë nevojë për ndryshim ligje. Po bjerë ligjvënësi, dakord, dhe thotë, jo, nuk ka nevojë, ligjet janë mjaftueshme, thjesht duhet të rregullojmë mekanizmat e zbatimit, se fakti që nuk zbatohet një pjesë ligjesh, nuk zbatohet. Ose ka nevojë për të bërë një ligj të ri, do thonë, ose ka vetë BE-ja ka propozuar disa ndryshime në masat që ka sjell. Vetë BE-ja, po të merrni ju tash dhe të shikoni këtë dokumentin që ka sjell BE-ja, ka propozime, pra do thotë që edhe ai që na gjykon e na certifikon ka arritur në përfundimin që ka nevojë për disa ligje ose për të ndryshuar disa ligje ekzistuese. Pra ja që pas ka nevojë. Dhe ne jemi kuvendi, ne jemi deputet, ne ligje bëjmë. Ky është detyra jonë. Dhe shohim pasaj procesin e kontrollit, e mbikëqyrjes dhe zbatimit të ligjit. Këtë gjë do bëjmë ne. Pjesa që lidhet me luftën janë pjesë që kanë të bëjnë me kur është çështje penale, janë institucionet e drejtësisë, kur është çështje administrative janë institucionet ligjzbatuese apo strukturat e ngritura për luftën kundër korrupsionit, dhe këto do shohim ne. Sa këto janë në të njëjtin nivel me ato parime, me ato prishmëri që ne kemi në këtë aspekt. Fiorella Beleshi, a 2CNN. Zotë Gjafaj, pas 2016-ës, kur juve ju besuar reforma në drejtësi, tashme ju është besuar një tjetër 2014, po 2016 që është miratuar. Po. Tani ju është besuar një tjetër proces i rëndësishëm, reformimi i shtetit modern, kështu e keni cilësuar në projekt rezolut. Reformimi institucioneve. Por si duhet ta kuptoj unë si gazetare, por dhe opinioni publik, që një politikan si ju, i cilësuar, si arkitekt i reformës në drejtësi, pak të në ky ka qënë cilësimi nda jush, deri me sot pasi kur të bë dhe ky proces tjetër, do shikojmë se cili do ju cilësojnë juve. Si mund ta besoj unë që njeriu që ka reformuar institucionet e drejtësisë, ka qënë i paqartë përsa i përket vendimeve të institucionet të drejtësisë, tu i referohem një vendimi që ju keni marrë duke abstenuar dhe duke refuzuar gjykatën kushtetuese për të mbrojtur apo një kolegën tuaj, Olta Gjashu, për të mos e quar në kushtetuese, duke mos besuar tek institucionet e drejtësisë në Shqipëri, por duke kërkuar një opinion ndërkombëtar. Faleminderit. Si un ju thash që nuk do të shprehem për çështjet jashtë kësaj, po më qesëm pyesni mua. Nuk kanë si etiketimet që më bëjnë apo mundu më bëjnë para apo më basë saj reforme. Unë jam deputet, jam tu për të shërbyrë. Dhe për të bërë gjëra që besoj unë janë të mirë të vendit. Sot edhe në të ardhme. Dhe reforma në drejtësi që pata fati të drejtoj, pa dyshim i ka shërbyrë ti qëllimi. Dhe unë për të jam krenar. Shpresoj që kështu të ndodhi dhe me këtë reformë. Dhe besimi që më është dhënë për ta drejtuar, unë e quaj përgjegjësi. Një përgjegjësi shumë të madhe. Ky është misioni im. Jam deputet, bëj ligje dhe kontrolloj zbatimin e ligje. Për sa i përket çështjes që lidhet me çështjen konkrete, unë për çështje konkrete shprehem në parlament. Ju dini shumë mirë që kur unë nuk kam qenë dakord edhe me vendimare brenda majorantës, kam shprehur qëndrimin tim, o me abstenim, o me vot kundër. Pjesa tjetër pasaj janë çështje që kur të vinë në intervistë isha te A2CNN, kur të vi prap, ma bëni këtë pyetje dhe jeni sigur që ju të përgjigjeni dhe jam i gatshëm të vi edhe posaçërisht edhe për këtë gjë nëse ju e keni të nevojshme ta dëgjoni nga goja ime përgjigje. Faleminderit. Ju lutem një pyetje me sa duket e fundit. Zoti Gjafaj, para pak muajsh ju keni kritikuar, mund ta quaj si shqetësim.